Mujahedinët e vendosur në Manz nuk do të prehen në varrezën e fshatit, por do të kenë një vend posaçëm. Është ky vendimi i Bashkisë Durrës pas protestës së banorëve, të cilët kundërshtuan prehjen e iranianëve në varrezën e zonës. Në fakt reagimi u nxit pas vdekjes së politikanes 57 vjeçare, e cila humbi betejën me kancerin dhe tashmë do të zhvarroset për t'u larguar në një vend tjetër. Për Klan Plus, banorët u shprehen se hapësira e parcelave është shumë e vogël dhe aty nuk ka vend për të huajt. Ç'kuptim ka që të vinë ata të përzinë këto me le? Në rast tjetër do bllokojmë rrugën dhe nuk i lejmë më hy këtu. Po do higim ne nga ky vend ose do vinë të rrinë ato, nuk ka rrugë tjetër më. Mëna vitet ata varrez bllokojnë komplet. Dvarosen aty ku po jetojnë ose blen diku tok tjetër. Pas funeralit të dy ditëve më parë të afërmit e politikanes Marzie Rezai, vazhdojnë ende të kryejnë ritet e tyre në respekt të së ndjerës, ndërsa pas dakordësisë me komunitetin e mujahedinëve, administratori i njësisë Manz ende nuk përcakton një afat kohor se kur do të ndërtohet parcela e re, por konfirmon se dhe trupi i 57 vjeçares pritet të zhvarrosë së shpejti për të gjetur përfundimisht paqe pranë kampit të Mek. Strehimi i mujahedinëve iranian në Shqipëri nisi në mars të vitit 2013, ndërsa në shtator të vitit 2014 pas takimit të kryeministit Rama me sekretarin e shtetit John Kerry, u diskutua strehimi një grupi tjetër. Aktualisht numri i tyre në Shqipëri kalon më shumë se 2600. Fillimisht ata u strehuan në zonën e Kasharit, ndërsa më pas në kampin e ndërtuar posaçërisht për ta në zonën e Manzës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë UNHCR-s rreth 20 milion dollar për të përballuar koston e rivendosjes së tyre në Shqipëri. Në mars të këtij viti, ish-kryetari i Bashkisë së New Yorkut dhe këshilltari Trump Rudy Giuliani ka realizuar në Tiranë një vizitë me qëllim takimin e mujahedinëve të vendosur në vendin tonë. Mujahedinët, të cilët ju i keni pranuar me shumë zemërgjërsi në një mënyrë shumë njerëzore, është diçka për të cilën unë kam punuar. Mendoj se ishte detyra jote ta bëni. Well, I'm glad you said that and your government. Më vjen mirë që e the këtë dhe të dy anët e qeverisë tuaj, të dyja partitë kanë shfaqur shumë mbështetje. Njëra parti e nisi dhe tjetra po e vazhdon. Unë jam takuar me kryeministrin dhe me ish-kryeministrin. Ata janë të dy të bashkuar në lidhje me mujahedinët për të ndihmuar ata gjithashtu dhe për të rezistuar presionit të Iranit për të dëmtuar ata.